Çfarë janë spicat e thonjve, nga krijohen dhe si kurohen ato? Spicat e thonjve janë zjatime të lëkurës anës thonjve, ose pranë tyre, zakonisht mbi ta. Por ato mund të shkaktojnë dhimbje të madhe, veçanërisht bezdisje. Ato përkeqësohen në sezonin e dimrit, megjithatë infeksionet mund të trajtohen dhe madje mund të parandalohen. Ne do t'ju japim disa këshilla të vlefshme pse nuk duhen shkulur këto zgjatime të thonjve. Cilat janë ato? Para së gjithash duhet thënë se spicat e thonjve nuk janë pjesë e tyre, por krijohen nga qelizat e lëkurës që formojnë shtojca të vogla pranë tyre. Njerëzit me lëkurë të thatë duket se i kanë ato më të shpeshta. Kjo është për shkak se thatësira lë lëkurën më të prekshme nga dëmtimet e shkaktuara nga të ftohtit ose nga uji, element që mund të shkaktojnë shkurtime të vogla ose zgjatje. Arsyeja që ata lëndojnë aq shumë është në lidhje me pozitën e tyre. Ka shumë baresa nervore dhe ngjaku në këtë zonë. Lëkura mund të shkaktojë skuqje, inflamacion dhe ëntje, të cilat shtypen në mbaresat nervore. Asnjëherë me dhëmb. Që të mos ndodhë diçka e keqe, duhen shmangur tundimi për të hequr lëkurën rreth thonjve, sepse gishtat janë më të prirur për infeksion, kështu që duhet t'i mbajmë sa më larg baktereve. Pra është e qartë se të heqesh lëkurën me dhëmb është gjëja më e keqe absolute që mund të bëhet, sepse jo vetëm goja mbushet me mikrobe, por edhe duart tona rrezikojnë nga infeksionet. Shenjat alarmante dhe çfarë të bëni? Ja çfarë duhet të bëjmë në raste të tilla. Vendosni duart ose këmbët në ujë të ngrohtë për të zbutur lëkurën tuaj. Dezinfektojeni thonjt me alkool të denatyruar dhe prisni me prerse thonjsh spicat pranë nivelit normal të lëkurës. Aplikoni një masë të vogël alkooli dhe uji dhe mos harroni të lagështoni zonën mirë. Nëse pjesa jashtë thonjve është tashmë e kuqe dhe e dhimbshme, ndoshta është tashmë e ndezur. Nuk është domosdoshmërisht e irrituar, por është e nevojshme për të trajtuar zonën me akull dhe me një krem antibiotik. Në rastin më të keq, në qoftë se thonjë tuaj zën qelb, atëherë duhet të konsultoheni më njëherë me mjekun. Si ta parandaloni infektimin? Ka disa gjëra që mund të bëni për të mbrojtur duart nga formimi lëkurës. Para së gjithash, mbani lëkurën tuaj të hidratuar, sidomos gjatë muajve të dimrit. Gjithashtu duhet të vishni dorashka. Si jashtë tëpis në ajër të ftohtë, ashtu edhe kur lani enët, pasi uji i nxehtë dhe sapuni mund të shkaktojnë thatësi.